Shiqusë ndëgjusë të ndëruar, po ju përshëndesim këtu nga Audelales, cilin po e transmeton Radio Televizioni Fontana. Dhe normalisht ku gjendemi sot, kemi ardhur në një ambient, në një jodë të mirë, në një jodë të madhe, kemi ardhur në fshatin Skifjan, komuna e Gjakovës. Këtu kemi ardhur normalisht një person që është shefqet Ademaj Skifjani, është një gurbetçar, është një person që ka ardhur këtë ditë nga Amerika dhe normalisht në këtot shumë herë ka kënduar, shumë herë ka të bu shok, po kësaj radhe janë të bu gjitha për odën e lartë dhe vetëm për ju, për t'ju kënaqur ju shiqus e ndëgjues të nderuar. E kush janë këta? Kush ka grupi? Po ju prezantoj. Sadik Kuqi, violin, kam qef herë me janë zonin violinës Sadik. Bën janë ramje janë. Haj, qysh din ti? Gishtat lumshin. Zjadin jahaj. Ti s'ki nevoj me qitë dyzen hiq, po përvoj herë në shtatë ka dalë për dyzenis dhje. Ja sharfetohaj. Hajde me sharki. E gishtat lumshin, Sinan Asani, e ki që të lindur. Gishtat lumshin. Shefqet Ademaj, i zoti shpijës, hajde tani më zotën e shpijës? Gishtat lumshin. Po shini se këtu afër veti e kam profesor Mohamet Rogovën, dhe në anën tjetër e kam një gurbetçar që normalisht ka shtektu ka gjamati në Amerikë, po që këtë ditë gjindet kësajde dhe i kom hanë ku e shelalin që zjenën të dhona. Kjo është Shabalojqi.
Mirë se u gjeta burra. Mirë se na ke ardhur. Sa knasi është të jemi kështu bashkë. Dhe është veç një dy fjalë para se mja fillua. Baba ja kish pas lënë shumë porosi në idealit, por ndër to ja kish pas lënë edhe porosi biro marrë shtëpi i ka shkojsh. A do një me ditë kush është ai? Ajo është Lala ynë. Lala dhe Lala që e ka bo odën e vetë në çdo cep të shqiptarisë. Prandaj edhe sonte jemi këtu në Skivjan në odën e Shëshqet Ademajt. Gëzuar. Po e ngreke dulli. Po e ngreke dulli për shqiptar e për Shqipni. Për trollin, për fisin, për pushken, për plisin, për babën anë, për Prishtinë e Tiranë, për vlla e motër, për Shkup e Shkodër, për fjalen, për besen, për njipin, për mbesen, për rushi, për fiq, për sofrën plot miq, ndër breza u shtroft, me breza u gëzoft, Zoti e bekoft. Goja t'jumë, gëzuar. Gëzuar. Sa bukur, mas të në reshta, mas të një recitimi. A shkoj me kongë. Hajde hajrë bofshi. Sen bayri, e pa bana ne do.
më nuk njoft. Du me përshëndet dikun. Është larg, po du me përshëndet. Mësu e di është ai. Gjafer Balaj, përshëndetje, di që na përcjell emisionin tonë. Përshëndetje. Këtu nga larg ju përshëndet nga Kosova. Mirë në arsh këtu. Pastaj, e kam këtu mosafer, disaj kam që du mi përmend gjithë, do t'i përshëndes, së kal Halil Mehmetaj, mirë se ke ardhë në Odën e Lalës. Normalisht që Fra Sharacaj një kam, një veprimtari, qështës komtare. Mirë se ke ardhën. Shefqet Dinaj, mirë se ke ardhë, po të kam pak ma të veçanë, ty për një arsye. Se ti e ki një farë dhe një farë muzeu, një farë ke pregadit, diçka ki atje. Edhe pse jenë Gjako, dhe me të vizitu, se Gjako ka tradit, të rashikimin. Dera është e hapur gjithmonë. Miro gjeqim. E kem dikun drejtorin e radio televizionit Fontana. Nuk di ka na pështilët, ka shkon, ka si, po gjithmonë që ne dikun e përshëndesim. Ne me në gjithë grupit, a i një ndakor të përshëndesim, zekë. Ne përshëndesim. Ke dikun për shkaj, e përshëndesim. Drejtorin e Radio Fontanës, televizionit. E kam një mik, një shok të moqëm, Adem Lushajn e përshëndes, është të prezent, nga ke ndëru që ke ardhen. Bekim Neziraj, mirë se ke ardhen, nga ke ndëru që e njodhë, Lales. Dhe gjithë ju të prezent, po normalisht që ne që kënej jemi katë, edhe pse është zanat, është zakon, gjithë mund të thuën në fund të ata njerë, unë du me hë pak ma në fillim se meritojnë ata njerë. E kun me përshëndetën këtu, pas ata që të ndrojnë pra pa kamera, Renjar Haxhiaj, faleminderit për gjërimet që i bën, Ekzan Mehmetaj, faleminderit, dhe normalisht ju jeni ata që e shtinin sëri që publiku me panë këtë çështje. Pra, respekt për gjithë ju që na përcjellni ku do që jeni, ka lofshë mirë. A shkoj me këngë? Hajde, bosi. Hajde. Një, 2, 3, sa doni vazhdoni.
Këtu afër e kam profesor Mamet Rogovën, profesor mirë se ka një odën e Lalës. Mirë se ju kemi gjetë në Copërën e Lalës, në emisionin që është ndër emisionet më të kërkuara dhe më të shqyquara, se shije kryesore, Odës e Lalës e mjeshtër i madh i humorit, i folklorit, i gjithave Ismet Krasniqi i Lalë. Prandaj, gjithmonë këtë sopër e ka shijen e vetë, e ka karakterin e vetë, e ka edhe bukurinë e vetë, që e shpërndan, jo vetëm këtu, po e shpërndan në tërë territorin shqiptare me sharmin e madh që ju jep dëgjuesve dhe shqiptarëve të Radio Fontanës. Normalisht se e nderove Lalën, po Lala vetë nuk ka, Lala vetë së në bënë kur gjanë, Lala veç bashkarisht me ekipin e radio e televizionit Fontana mundet me realizu këtu që po ishini edhe me rapsodët që janë të gachëm ju përgjegjë Odës Lalës. Prandaj gjithë në zbashku e përbojmë totalitetin e asaj bukurie të emisionit të Odës Lalës. Ju lutem. Faleminderit, profesor. A vazhdoj me kom? Si thoni ju? Hajde pra e koftë. Ha! Profesor, një historia. I Lala s'di mu një kongë, pasha zotën, që du kongë. Një me ti ko këmë rëzikshëm se tjerë. Ah. Edhe, unë e kam edhe një kërkesë, Shabalaj që më hapru këtu, se do në me kënu i kongë që kjo do ma shumë të vinë vaporat. Bregu dete, me në afru shumë. Ku du shtë afrej Shabalajshin, ku i afru ma?
Si me nejt me këngëtar, po është këngëtar. Po, Po e të përune se. po ti u bane, po, aj po moj mi donë mu baje se ti, po se po. Po jam gjumë të gjithë mund kënosh i bura. Jo, mos në lëgo, se edhe kënum që i ka herë. A mu ja bëti me lahuntit, se kjo me lahuntit më shumë mirë. Ja bë me lahuntit në violinë. Pa mirë, ma mirë se do që e kanë bo për poja banë. Pasha Krishtin më burë. Ma mirë se do, që e kanë bo për poja banë. Pasha Krishtin. O, mojna huta mori e malësi. A vojta kons mërë potim ja kenis. Oj nuk poti mërë besa me tita. O, se rufeja të paskarare. O, ljumi gjaku të vare ty gjaku. E të dinë sot mërë pota paskaku.
ta spojnë shtotin, e kotoje dërva qakun, pina ujit e kësaj tote, tash me lot e në restoni. Një përveli mos e durej, ma mdoj koken me flamur, që në konje dy krenore, me ndonë gjumë nana shqiptare, si nuk des bim për liri, e mësot ke dek mos një me si qorbitor u dhat bolin, kime mësur gjithrën të malin, edhe erna i ki pason, o amanet nisin e bon, amanet nisin e bon, dhe u kushtetën me qkel me Për zëte, bujar male të rrit njera, po je pas ke qitë kohë që matë mirë zbon heq. Sot bukur. Njera të rrit. Po, që të kemë sofrën në odën e lalës. Dhe këtë sofrë e ka shtruj zëti shpijës, Shefqet Adema Skifjani, ju rrit njera e muhabeti. Po pse mërë burë mu hargjuën ka shumë? Po përmesh duhet me sa ma shumë të kemi mundësi. Nuk janë shumë, që to se kanë qëllu. Bukë kërë për zemër lodën shqiptare. Po njera të rritë, mare të rritë, po është pak, adin, ke po te për shpenzim, a kini farë të foli ti qyshti, po më duke si ma nëryshe për foli, jo si unë qyshtu. Shë zë të mërë burë deshta me të kalëzu dishka. Hajde bre kalëzëm. Indje e kanë tojë njotën e konë shumë njotën më naj, ma e shka shnishi. Ako. Ako në më na. Edhe kësh kujher me kënu një dasëm, po e shkon pak i në zonën gjëkë, se unë e sonte, edhe tash ata o da po e thujnë, o morsh, shazë të mërë burë koke bukoj smut, e për tut nashe s'kemi e gjegë hesh. U kujtu morsh e akon shumë i zgjuta e burë, edhe për të që tha burë ashka po e thëmë, tha për këtë majet mirë që koka sonte, e për këta burra që ka ke këtu, Sha Krishtin tha, ja fjallin për goje, tha ja morshit copën në moshnis meze, po shqit selen. Edhe unë sonte për ju, ja fjallin për goja copën e moshnis, po shqit se lehë e bura. Lavdi kofta ti Marash Krasniqit, kantarit madh, e ty të lumë të goja që po folë sëtë. Falem dhe. Hajde, doj me vazhdu ma të tje. A vazhdoj me kongë.
malet, malet mdoja. Animale shpesh ta lutan koja. E mare mika deda kapetona. Ai mare me kolle ta diljoj fona. Vada dida kura rezi kjo ti det zhoni. Oj kaj në rezi ku me dy tre puna. O mamuro varmiku, oj sot fort. Djeda qenë maj qitja binja vëllazër. Ata jo lutoni se nuk qohet. Jo mërë kom të gjoni, jo lutoni. Je mërë per vajtan nër masero. Eva mush kelmen, lën kelmen. Diko ka mushur shtriman dyshin beben. Ua kurin me shpi marun flamurin. Vata, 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 kuqezit, jallë bedue. Prima qërë sa të vdesin, o kom pas bes. Jo mojë do t'i shesim per por musho. To vatra me ujë, jem shqiptar nga qit. Jem nuk bohem t'huj, fol Bertini. O maj komisar, jo kule shpejt. O ti i pensioni, o djeg mrena. Ai mara vaj par djoj, ljore qyqaj nëna. Je more uno pensionio e due pagnoli in tem. Ai mara mia disciarrito dietro in sera. O dy sytë e ballit maroj shtia. O dhe bëratari. Per vatën, sal, sal, sal per koqim tari. A dhe është të tri. Shabalojqi, po që shjem rëburë, dhe. Ku mos me konë mirë me këta burra e në këtë sofër pjatë. Po që shpa kalenet në Amerika, po më të regojnë. Mirë po kalojmë, po me bacën zeq, jem cikrua kur edhe në Amerikë se erdhë veç 5 ditë neti. Po, E herën tjetër kur të vjen
Legjenda përfaqëson si drejtori i televizionit TV Fontana, pak ma gjatë atje në për Amerikë, se për zotën nuk po shmallë me 4-5 ditë. A ne e prit mira? Për pak ditë smujt me prit si duhet, po herën tjetër, inshallah vjen ma gjatë. Edhe vjen me shokë, nuk vjen me zhvetur, po e mërë ljallën e bojnë. Pa qatë, e ka mërë burri. Se ljallë e ka odën e vetë edhe në Amerika tje. Po e di që kam të më kërdo dhe atje. Pa a fjasën pak për Rugov. Në vitet 70-ta, Rugova, ju Rugovas, e keni braktisë Rugove. Pasha besën edhe keni një këtë gaqë me falë tjokë, me handi kun qajtë, e bërën që vajdi, që gaqë. Ertë në rafsh, tonë. E tash, keni fillu gjithë më këthyr edhe për ndërtojnë ati objektet mija, për ma që mëllën që kur në Kosovë, që për na i keni një aftohë të shkali një për Kosovë, po bojnë mitë që për Rugovasit ka marrë koha që tonë kanë më këthyr të. Po i po shpresoj edhe une, shëfqeti mos po ndikojnë, diçka e po jo mushim benën aty në djenë vetri me ardhe mu këthy këtu se ma bukur e ma mirë nuk ka se këtu. Po, inshallah pak edhe politika më fani, po inshallah pak edhe politika këthijevet. Po mu më ka ranë me një kongë, si o kënu dikur moti. Hajde bre. Qyshka e konga bura, a mu i një strofë, me kënu a erdha nga qytetin e fshatë. Sa dush. E dytën e vazhdojune. Erdha nga qytetin e fshat, e jetoj lojzen, e ju motra me ju, te punojne. Erdha nga qytetin e fshat, e jetoj lojzen, e ju motra me ju, te punojne. O mirë se na erdhe, o mirë se ju gjeta këtu, mjetis malet kalur, zuar jeta. O mirë njene arën me ju, në lëndore bashkë, njune në me ju, me arsone. Gjallë, nuk po kthehet ma kush prej qytetit dhe në fshatë. Për zotën edhe ata prej fshatit ka nikë qytet, e shumica ka nikë për jashtë. Po unë me shëqetin e kem bo një derë. E ja kem dru dhe fjallë kësaj konge. Hajde për hajtë kohë të njim. Erdha nga mërgimi të tre, e jetoj vëzër, e ju motra me ju, e punojne. Erdha nga mërgimi në tre, e jetoj vëzër, e ju motra me ju, e punojne. O mirë se na erdhe, o mirë se ju gjeta këtu, ne as prej pas të vëllu, i zuar jeta. O mirë se na erdhe, me ju e aksione nërte, e ju rëzike me ju, do tjetoje. Hajde hajde koshi. Eu shkëpjoj djeljo pajnat bjerë kaj, me te hajde pjoj me moj sone ma, me te hajde pjoj mor pajla hun marsi, i se për të krem mor pajte shqiptari, i se me prezren mor pajter me u bashku, me një bes mor paj me u besatu, e pa mas lëm kënë, o me nasëndu.
si, je kom si glore no me musi, je de ku dohet pajto ka me vri, je vam dyr froshni edhe paskani, je paskani mër koka qëne ka, me vali poshe sonaj paskata, je qovali mër paj hajde me mo, në Berlin mër paj dojna me shku, je patra jeto, naske na me lëshu. Kush na preki do ne ke tro
shqiptari, e më t'ja umbin, ajo mere në Shqipë, nise Shefqet, qëri kamerat, 4 janë të radio televizion të Fontana, janë se cila ma mirë së shoqja. Po cilat am këshur mu E marrë? ty qa janë ti të këshyrë, që? Po se e modhe pas Qa janë këshur. modhja drejtën Se ty. të mërë burën e vogle e modhe patut në pak presoj. Ja më masë tot. Se Se më të bone unë atë ofër dhe nga se dyve të amon. E ma mirë që, nëse kam ty nga të mërë burës patut në po bona e fort të dhone. Se ma nga të fort të dhe ligi thonë bot i fort. Hajde zemrët njoftë, ty e shokve, hajde herë bofshi. Shkoj sultan
zeza, s'ka përtu se më zem prambera, uj punun edhe në tjera, u ka tona I latë e tjera, aj moj jetë zeza. Shikusë ndëgjues të nderuar, ju përshëndesim këtu nga Oda Lales, këtu përshëndetje nga zemra. Miru ta kofshim herave tjera. Mirëmbëjtje.